Disa ditë para samitit të Bashkimit Evropian për Ballkanin, që në fakt quhet Plani i Zhvillimit dhe më thjesht akoma ka të bëjë me parat që Europa mendon të sjellë për vendet e rajonit, Vučići publikisht lua në dy drejtime. Protesta proruse dhe adhurimi i tij për liderin e Kinës nuk janë të paqëllimshme. Në një kohë që dy samite bëhen në Tiranë, njëra për Ukrainën dhe tjetra për Ballkanin, lideri serb Vučić mendon si ta bëjë presionin e tij të zakonshëm ndaj Perëndimit. Me protestën proruse, Vučić u thot liderëve të Perëndimit, të cilët poshtojnë forcat si për armatosjen e Ukrainës, por edhe me sanksione ndaj Rusisë, se në fakt ai e ka zgjedhur tashmë anën e kujt mban. Ndërkaq, kur vjen puna te parat, Vučić nuk porton që të kërkojë fonde, po nga Bashkimi Evropian dhe nga Kina. E të dyja këto i bën kaq pranë njëra tjetrës dhe kaq hapur. Në politikën militare, si për të gënjur Perëndimin, ai dërgon armë edhe në Ukrainë, teksa në Serbi të gjithë bro rasin rof Putini. Mbetet të kuptohet nëse samitet e Tiranës të dyja me temën e sigurisë dhe të ekonomisë do të nxjerrin ndonjë vendim apo do të vijohet me po të njëjtin format, ku të gjithë bëjnë sikur nuk e kuptojnë se çfarë bëjnë të gjithë.